Situata e krijuar me pandeminë ka pasur ndikime negativ edhe në funksionimin e kompanive publike. Në komunën e Ferizajt funksionojnë 4 kompani publike, prej tyre 2 në nivel rajonal dhe 2 në nivel lokal. Me sos e 3 prej tyre kanë pasur probleme financiare për shkak të problemeve me inkasimin, ndonse kanë operuar gjatë tërë kohës. Drejtori i shërbimeve publike Arben Halili thotë se përveç stacionit të autobusëve, kompanitë tjera kanë qenë mjaft aktive, por që punëtorët e tyre që 3 muaj nuk kanë marrë paga. Madje ka thënë se shkas për këtë trend negativ kanë qenë masat e ndërmarra nga qeveria. Kjo e fundit ka marrë vendim për t'i përkrahur këto ndërmarrje. Si që deni në komunën e Ferizajt ekzistojnë ndërmarrjet publike regionale dhe lokale. Në këtë rast i kemi 2 regionale dhe 2 lokale. Ndërmarrja ambiente, ndërmarrje lokale, pastaj kemi stacione autobusëve ndërmarrje lokale, KRM pastërtia ndërmarrje regionale dhe bifurkacioni ndërmarrje regionale. Megjithatë, sa i përket bifurkacionit, në një vendim të fundit kuvendit veç ka kalu kompetencat Ministrisë Zhvillimit Ekonomik, është kompetenca e qeverisë, domthonë është drejt për drejtë lidhur me qeverinë dhe nëse ndihmohet nga qeveria shkon drejt për drejtë nga qeveria. Megjithatë, ndërmarrjet tjera që operojnë në Ferizaj, KRM pastërtia, ambienti dhe stacioni autobusëve janë gjendje të rëndë financiare, sidomos këta 3 muaj të pandemisë, për shkak edhe të vendimeve që janë marrë nga qeveria si rezultat i masave për mbrojtje nga pandemia. Megjithatë, këto kompani kanë operu me përjashtim të stacionit të autobusëve, e cila nuk ka operu asnjë ditë dhe nuk ka pas asnjë hyrje. Domthonë është muaj i tretë që ata nuk kanë marrë paga fare. Ndërsa 2 ndërmarrje tjera, KRM pastërtia dhe NPL ambienti, për shkak edhe të kontratave që kanë me komunën, jemi mundu që ku pas kohë t'ju qesim mjetë financiare në bosë punëve që cilat ata i kanë kryen teren. Qëfë mi në bajtje të apsira gjebrume, qëfë mi në bajtje të rrugve gjatë sezonës verore. Me gjitha të janë mbulu disi, po prapë se prapë vështërsit financiare egzistojnë. Një prej arsyeve që ndoshta ka qenë ngoçme nga qeveria është pikërisht ndalja e inkasimit, sepse në një farë mënyre ju kanë ndalë inkasimi këtyre ndërmarrjeve publike dhe këta punëtorë në teren nuk i kanë qitë në teren për me mbledh inkasimin, andaj kanë vështërsi financiare. Inkasimi është të bon boza vullnetore nga qytetarët për mes formave të ndryshme drejt për drejt në kompania, apo dhe për mes postave të ndryshme. Bëhet e ditur se qeveria e Kosovës së fundi me një vendim ka ndarë një shumë të mjeteve për kompanitë publike në formë të huamarrjes. Drejtori Halili shpjegon se kjo formë nuk është efikase, ka se kompanitë në këtë gjendje vështirë se mund të kthehet huan deri ka fundi i vitit, siç është e paraparë. Mosat që i ka vendosë qeveria kanë ndikuar në një farë mënyrë negative. Andaj ata përmes një vendimi të cilën e kanë marrë, i kanë dhënë dikon 15 milion euro pikërisht për ndërmarrjet publike, por që janë në formë të huamarrjes. Dhe që mbrenda vitit, nëse u hipet huamarrja këtyre kompanive publike, mbrenda vitit ata duhet t'i kthejnë. Që prapë se prapë në një farë mënyrë i vjen vështirësi financiare kompanisë, sepse ata huamarrjet që do ta marrin pikërisht për pagat të cilat u kanë bërë punëtorëve, pastaj nëse vijnë deri te inkasimi për me mbulu shmërinë që e kanë pas 100%. Domthonë kjo është gjendja për momentin. Ne kemi apliku për të tri ndërmarrjet publike. NAF ka kthy një email, një feedback në kuptimin me plotësim shënime, edhe këte e kanë bon ndërmarrjet publike dhe po besojmë që në një afat sa më shpejt dhe sa më shkurt që të realizohet kjo kërkesë e tyre me qëllim që stabilizohen financiarisht. Inkasimi i rregullt po shihet si mënyra më e mirë për mirësimin të situatës financiare. Komuna e Ferizajt po mendon që pas festës së Bajramit ta rikthejë inkasimin në teren. Zyrtarët komunal kanë falendëruar këto kompani për punën që kanë bërë gjatë kësaj kohe. Diskutimin e fundit që kemi pas në nivel komunal edhe me kryetarin, jemi dakorduar që të paktën pas festës së Bajramit me fillu inkasimin edhe KRM pastërtia, edhe në pola ambienti, sepse e dini parkingjet janë menaxhim në pola ambienti, andaj ata me një farë mënyrë kanë ekzistuar nga paratë që i kanë marrë nga parkingjet publike. Edhe pse kohët e fundit për shkak të punimeve të shumta është zvoglu, domthonë numri i parkingjeve, megjithatë sadokudo kanë hyra të rregullta dhe kishin me imbulu shpenzimet mujore. Sa më shpejt që është e mundur me u bën kjo huamarrje është më mirë për ndërmarrjet publike, por ndryshe do të kemi vështirësi edhe gjatë punëve të tyre në teren.
Unë i falin të rejash zakoni shumë kryeshefat të këtyre ndërmorjeve, sepse janë balafaqot me presion të punëtorve, me presion mungesës të tyrave, dhe të njëjtën kohë gjithë ata punëtor, të cilët kanë punuar në teren, i përgëzoj për punën dhe i falenderoj, në një farë mënyrë jemi në hak të tyre punëtorve. Kompania Stacioni Autobusëve, Ndërmarrja Ambienti, Pastërtia dhe Kompania Bifurkacioni, që këtyre 3 muajve kanë operuar pa ndërprerje, 3 të parat kanë pasur probleme financiare. Kjo formë e huamarrjes e aplikuar nga qeveria, ndoshta do ta zbusë gjendjen e rënduar financiare që ka ardhur si rezultat i pandemisë.